më 23 tetor ju keni deklaruar se keni 97% demokrat, pra në mbështetjen tuaj. A ka lëvizur kjo shifër? Është më lart, më ulët? Sa pika e fundit, duke rikujtuar se spari projekt ligji i është nënshtruar njoftimit për konsultim publik nëpërmjet lajmërimit publik të kryer pranë kryeministrisë si institucioni i përfshirë në hartimin e aktit, lajmërimi i cili është shpallur në mënyrë elektronike në një link të posaçëm, që mund të gjendet lehtësisht në faqen e kryeministrisë në newsroom. Nga verifikimi i linkut që mund të bëjë secili prej jush, evidentohet qartë se lajmërimi publik është kryer në respektim të përcaktimeve të nenit 11 të ligjit numër 146/2014, cilë përmban elementet e domosdoshëm të parashikuara nga neni 13 i të njëjtit ligj. Arsyet e konsultimit publik ka fatin e tij, mënyrën dhe vendin e paraqitjes së vërejtjeve, rekomandimeve, adresën e kontaktit të koordinatorit. Gjithashtu duhet sqaruar se përgjatë gjitha fatit 20 ditor të konsultimit publik, sipas nenit 15 të këtij ligji, nuk janë paraqitur vërejtje apo sugjerime nga subjekte të interesuara për projekt ligjin. Po ashtu, projekt ligji për bashkëqërisjen është depozituar në Kuvendin e Shqipërisë me datë 20/9/2021 dhe është publikuar më njëherë në faqen zyrtare të institucionit, duke i dhënë mundësi dhe kohë çdo të interesuari për të njohur me tekstin e projekt ligjit relacionin shoqërues të tij me qëllim që të kenë mundësi për të shprehur opinionet dhe vërejtjet e tyre përpara shqyrtimit në komision. Kanë paraqitur komente dhe sugjerime Komiteti Shqiptar i Helsinkit dhe ICC Albania. Të gjitha komentet e ardhura u trajtuan në tryeza teknike të grupit të punës datë 19/22/2020, ku morën pjesë përveç relatores, disa anëtarë të Komisionit të Ligjeve, stafi mbështetës i Kuvendit, si dhe përfaqësues të Këshillit të Ministrave, duke dhënë sqarimet përkatëse. Në njërë nga mbledhje teknike, morën pjesë edhe përfaqësues të delegacionit të Bashkimit Evropian, me cilën u bën diskutime në nivelin parimor të projekt ligjit. E dyta, mbi pretendimin se përcaktimet e këtij projekt ligji të miratuar në shumicë të thjeshtë, jo vetëm mbi vendosen, por dhe shkelin dhe nuk janë as pak në harmoni me përcaktimet e kodit të procedurave administrative, ju sjellin vëmendje se në parashtrimin e kësaj arsye nuk është argumentuar në mënyrë konkrete se ku qëndron përplasja e normave dhe cilat janë dispozitat konkrete të ligjit numër 107/2021 që bie në kundërshtim me dispozitat specifike të kodit të procedurave administrative. Presidenti ka argumentuar vetëm se ka përsëritje të parimeve të parashikuara në këtë kod. Përsëritja e parashikimeve të kodit për sa i përket parimeve nuk është mosrespektim i tij, përkundrazi, pasqyron koherencën dhe përputhshmërinë e ligjit me parashikimet e kodit. Është më së zakonshmi në rendin juridik që dispozitat e përgjithshme të parimeve të jenë të ngjashme apo të njëjta në tekste ligjore të ndryshme, ndaj dhe përsëritja nuk përbën përplasje juridike, pasi këto norma e parime nuk janë në kundërshtim, por në mbështetje të njëra tjetrës, janë komplementare pra. Nga ana tjetër, presidenti nuk ka identifikuar apo analizuar asnjë normë konkrete të ligjit që të bjerë në kundërshtim me parashikimet e kodit. Është e rëndësishme të theksojmë se edhe argumenti i presidentit sipas cilit ka mbivendosje të parashikimeve dhe se ky ligj i zakonshëm i miratuar me shumicë të thjeshtë nuk mund të normojë çështje që janë objekt rregullimi në këtë kod, është argument i pabazë dhe që shtrembëron apo keq pasqyron objektin e rregullimit të këtij ligji. Ligji nuk merr përsipër në asnjë dispozitë të tij të zëvendësojë apo të suprimojë parashikimet e kodit për çështje që janë objekt ekskluziv i rregullimit të tij. Mekanizmat e parashikuar në këtë ligj janë komplementare dhe alternative, jo zëvendësuese të instituteve të sankcionuara nga kodi. Fakt ky që është argumentuar gjerësisht edhe në relacionin shoqërues të projekt ligjit nga relatorja dhe antarët të këtij komisioni. Pra, në përmbledhje të sa më sipër, në ligj nuk ka as kundërshti, as mbivendosje me parashikimet e kodit dhe përjetoj nuk cënohen as parimet dhe dispozitat kushtetuese të përmendura në kundërshtin e presidencës. Sa i takon pretendimit se ligji për bashkëqërisjen bie haptazi ndesh me ligjin për ndërmjetësimin në zgjidhjen e mosmarrveshjeve, vlerësojmë se ligji nuk bie ndesh
me ligjin për ndërmjetësin dhe nuk cënon rolin e ndërmjetësit privat të licencuar. Kjo për arsye se ligji nuk trajton statusin të drejtat apo detyrimet e ndërmjetësve të licencuar sipas ligjit për kafes. Gjithashtu gjemrasit teksojmë se ndërmjetësit e licencuar zhvillojnë tipikisht ndërmjetësim të mosmarrëveshjeve civile, duke përfshirë këtu edhe ato të natyrës tregtare, të punës dhe familjare, pronësinë intelektuale, të drejtave të konsumatorëve, si dhe raste specifike parashikohet dhe ndërmjetësimi në fushën penale. Parashikimet e ligjit nuk pengojnë apo ndërhyjnë asnjë rast tek mundësia e ndërmjetësve të licencuar për të zhvilluar ndërmjetësimin edhe për mosmarrëveshjet administrative. Sa i takon kundërshtimit të presidencës, sipas cilit parashikimet e ligjit dekalojnë objektin dhe qëllimin e tij, mbi përpjekjet për ligjëruar sistemin e qarkullimit të dokumentave me nënshkrim elektronik, ju sqaroj se rëndësia që ai paraqet për të nisëm është e një natyre teknike procedurale, duke sankcionuar unifikimin e rrugës dhe mënyrës së qarkullimit të dokumentave ndërmjet institucioneve. Në format, në patjetër që cini aspekt i rëndësishëm i veprimtarisë së tyre dhe si një element që monitorohet prej agjencisë. Sa i takot çështjes së ligjërimit të sistemit ekzistues, sqarojmë se në do ishte vetëm për këtë arsye, atëherë do ishte krejtësisht e panevojshme që të përfshihej ky rregullim në tekstin e ligjit, pasi sistemi është i legjitimuar dhe procedurat e lidhura me të rregullohen mbi bazën e një vendimi të Këshillit të Ministrave në përputhje me legjislacionin në fuqi. Për sa i përket pyetjes që u ngrit, lidhur me organet që ushtrojnë kontroll, sqarojmë se kontrolli që do të kryhet nga agjencia nuk ndërhyn në procedurë apo përmbajtje në kontrollet e institucioneve të tjera inspektuese, sikurse është sqaruar edhe në relacion gjërësisht edhe në diskutimet në komisione. Kontrolli sipas këtij ligji është menduar si një instrument plotësues, suplementar, jo zëvendësues apo konkurues i instrumentave të parashikuar në KPA në ligjet e tjera. Në lidhje me argumentin e centralizimit të tepruar e të kontrollit, institucionet shtetërore ndaj cilave do të zbatohen dispozitat e këtij ligji bëjnë pjesë në pushtetin ekzekutiv dhe janë pjesë e aparatit shtetëror në varësi të Këshillit të Ministrave. Duke qenë se kryeministri në bazë të kushtetutës është kryetari i Këshillit të Ministrave, është arsyeshme që zbatimi i nismës për bashkëqeverisjen të ndiqet nga një organ në varësi të drejtpërdrejtë të tij. Në këtë kuptim vlerësojmë se nuk ka vend fare për diskutimin mbi centralizimin si një dukuri negative, pasi bëhet fjalë për veprimtarinë e organeve ekzekutive të pushtetit qendror, që nga natyra përgjigjen përpara kryeministrit për veprimtarinë e tyre, siç parashikohet në ligjin numër 9.2001 për organizimin dhe funksionimin e administratës shtetërore. Për sa i përket autonomisë vendore, vlerësojmë se parimi i decentralizimit dhe i autonomisë vendore mbetet i pacënuar, i paprekur, sepse kreu 9 i ligjit parashikon përfshirjen e njësive të qeverisjes vendore vetëm me marrëveshje, pra vetëm në rast shprehje të vullnetit të tyre për këtë proces. Përderisa ky ligj nuk e shtrin automatikisht efektet e tij mbi njësitë e qeverisjes vendore, por mbetet në vullnetin e tyre të përfshihen ose jo, këto të fundit kanë mundësi dhe do të kenë mundësi të paraqesin ndaj agjencisë qëndrimet e tyre individuale rast pas rasti, sa herë që paraqiten propozime për lidhje në marrëveshje të tilla. Ajo çka është më e rëndësishme është se njësitë e veçeverisjes vendore kanë diskrecionin e plot për të mos pranuar këto projekt marrëveshje në përputhje me parimin e autonomisë. Dhe nga eksperienca 4 vjeçare e agjencisë, flisja edhe me drejtoreshën këtu, sigurisht shumë prej çështjeve lidhen edhe me njësitë e qeverisjes vendore, si çështjet e pronësisë, të kadastrës e të tjera, pra është e nevojshme që ky komunikim të ekzistojë, por pa e shkelur autonominë e tyre dhe është kjo arsyeja pse ata përgjigjen rast pas rasti dhe kanë të drejtën diskrecionin vendosin për të lidhur marrëveshje ose jo. Së fundi, në lidhje me nevojën e krijimit të një agjencie të re, në relacionin e ligjit është paraqitur një analizë e plot dhe drejt për drejt
e situatës në administratën publike, të arritjeve të agjensisë në këto 4 vite, të ngërçeve ligjore apo të natyrave të tjera që kanë sjellë nevojën për krimin, për këtë ligj dhe krimin e agjensisë, si dhe janë sqaruar në mënyrë shteruese shkaqet pse është e nevojshme ndërmarrja e nismës për këtë ligj dhe pasojat dhe të mirat në këndvështrimin tonë që ai sjell për qytetarët dhe në tërsi për administratën. Nga sa më sipër, ne besojmë se të gjitha pretendimet dhe arsyet e kthimit të ligjit nga presidenti janë të pabazuara, të paargumentuara deri në fund dhe të paprovuara me mospërputhje konkrete, kushtetuese apo ligjore, ndaj dhe juftoj për ulësish që ta votoni këtë projekt ligj, pra të votoni kundër këtij dekreti për një ligj që është ligj i qytetarëve dhe për qytetarët.